Nderuar kryetar, ministra, deputet, doshur qytetar, këto dit u reaktualizuar prap rasti i vetvrasjes apo vrasjes së Astrid Dehorit. Zakonisht këtë rast edhe kjo qeveri dhe vetvendosja i ka përdur dhe i përdur për qëllimet përfitime politike, kjo tash është evidente. As pas ekspertizës se institucionet zvitrone nuk ka ndonjë epilog, vendim gjysor, që ka vend dyshim se kemi ndërhyrje direkte të politikës dhe qeverisë në zbardhën e këtyre rasteve. Apo të themi tërës, se interesi i politikës në këtë rast partisë në pushtet qeverisë, është që ky rast më zbardhë. Kjo qeveri ka vetëm një qëllim, që të kapë drejtsinë përmes këtij rasti dhe rasteve tjera, prandaj ky rast nuk po zbardhë që nga 2019-a, që prej kur VV-ja erdhi në pushtet dhe e ka pushtetin absolut. Dhe njëjtë presë se do të ndodhë ashtu si që ka ndodhur edhe me ashtu quhet e vrasje politike të pas luftës. Zënja ministët, ndërruar deputet, janë dy parakushte për me zbardh vetvrasjen apo vrasjen Astridit. E parakushti i parë për me zbardh vrasja apo vetvrasja Astridit është zbardhja rastit terrorist në sulmeve terroriste në presidencë dhe objektet qeverisë. Por, rastin e sulmeve terroriste mbi institucionet Republikës Kosovës nuk pres ta zbardhni, sepse tërmeti politik do të binte mbi subjektin tuj. Dhe parakushti i dytë është zbardhja e rastit të vetvrasjes së Arbënorit, cilat ishin motive që e shtyn në vetvrasje. Për shkak të ndjeshmërisë së rastit nuk e ka marrë guximin as kush të flasë publikisht, por tani është sekret publik të përflitë që përfliten emra zyrtarësh me cilët ai ka qenë i involvuar dhe në rolin e sinjalizuesit. Indikative mbetet po ashtu edhe emrimi i rrugëve Prishtinës me emrin Vëllezrit Dehari. E unë e pys se cili ishte roli i tyre. A bët këtë përheshtjen e familjes duke të tentuar t'i fusni në histori. Se fundi ndodhe edhe vjedhja e mostrave dhe në vend që ministri atë marë përgjësi që rre tavolinën tani, ajo filloj me akuzua prap opoziten. Unë me të vërtet për ndjejmë keqë që këte duhet të hapë para bacës të avnir, por e di se Astrid Dehari ishte kunder marveshjeve të cilat sot ju i keni në nënshkru dhe kunder të rati që po beni me marveshje të cilat bënin. Qëtë si ju lutem? Zoti Berisha ka pas qëtësi ju lutë.